Mbeja tu e me 100 euro, 120 euro. Nuk mui me hi anej hese, ni mui ka me fol, falemi njerës. Për neve këta kur gjusko. Kur gjusko. Në kanë qitë, në kanë leon, kemë punu ka 34 vjetë. Ni pension nuk ka kur gjon, si janë ngosht për neve, nuk di shka me të komandu. Sa ke punu? Kom punu punëtor, kahmas, në Feronike dhe 24 vjetë. Kom punu më të Selin të hesë në Beograde, Zagrepe, 40 vjetë punë, sot s'ka pare, s'ka pension kështë. Apo tu që shtetja u kanë të shpinë? Po, në kanë shu, jo shpinë, po në kanë mytë. Edhe po të kalëzoj pej kurit. Se une duhen në pension, po pej si i shetën firmet. Feronike linë, e në ku 2300 punëtorë, sot nuk i ka 500. E shiten trepsen, e shiten të na firme të lanë poplin e vetë. Nëse do mbajshin zhjede të reja nëse, të dhe pati e kështë votorë? Vallahi më kanë dalë krejt pe i dore. Vallahi krejt pe i dore më kanë dalë. As që menoj për parti ty në asë që. Ja. A menon që është u bo mirë për popullin e Kosovës a dhe ma keqë? Veç ty keqë. Qështë është bo mirë, mu qëllë puna për tri, e me pasën pensionin në që duhet, të rritë me pasën me punu, qatë herish bo mirë, qatë herish bo mirë. Në rrëshë, ku ka mirë, pa punë, i din të edhe të i din sa, pa punë, pa pensionë, pa kështu. Më bëja tu e me 100 euro, 120 euro. Pa antarë familje të në? 5. Pa antarë familje të 100 euro? 5, 5. Kërkon të orë në tjera? Shkam të orë në kërka, shkam të orë në kërka tjera. Me që të orë nëj, kaloj diqysh. Sa është e vështirë me 100 euro për antarë familje? Vështirë është, po me gjithë, ta shikon bërë dhe vjetë, s'muj ma me punu. S'muj ma me punu, s'jem për punë ma. Cila kështë qenë kërkesa jote drejtua shtetë? Kërkesa jote me qenë punë, me i marë të rritë në punë, që kjo kërkes është, që të rëzdish ka me thonë se në kanë mytë, në kanë mytë. I kam 5 djemë e 4 vojzë, vojzë ati kom për qilë, djemë t'i këmë do se s'kam, edhe ata pa punë, punën ka pak ku gjonë, s'ka kërkunë, qartë.